Edhe tonë të përditshme, urdhroni, mirë mëngjes. Faleminderit, zotë i bashkimë. Urdhroni, lutem, flisni. Mirë mëngjes i dashur ndëgjues dhe bashkëbisedues. Unë, qytetar i Republikës dhe i persekutuar politikë, nuk mundem të heshtë përballë këtyre realiteteve të trishta që shikojmë dhe dëgjojmë nga dita në ditë në Avdhe Ontin. Më vjen keq që dëgjova një emision në lidhje me kufirin greko-shqiptar, ku grekët pretendojnë të hyjnë 12 milje në territorin tonë. Unë si shqiptar, si avdhetar, si persekutuar politik, jam shumë i trishtuar, sepse grekët, me sa tha një folës, janë 100 herë më avdhetar për avdheun e tyre se sa ne shqiptarë. Unë nuk dëgjoj nga këta pushtetarët tanë që të mbrojnë territorin tonë, që të mbrojnë kufirin tonë, që të mbrojnë pasuritë nëndet që janë në kufirin tonë me grekun. A kupton? Aty shikojmë që ai folësi prezentoi disa pasuri me miliarda euro që janë nën tokë në territorin tonë që kërkon të pushtoj greku. Dhe këta heshtin, nuk është koha për të heshtur. Mua më vjen keq që të them diçka tashi që një pjesë e publikut nuk e di. Në 1968, kur greku pretendonte për veri dhe pirin, ish kryeministri atëhershëm punoi një muaj dhe dërgoi një bateri me raketa në Trebeshin, ku përballë saj jam dhe unë jam nga Gjilçyra. Edhe atje ju tha ushtarëve të kur dhe ngret dorën, unë ju do hapni, do zbuloni raketat se ishin të mbuluara me mushamaf. Dhe kështu bëri, vajti në pikën greke dhe i tha, kush është komandant? Unë, tha. Ngriti dorën, ushtarët zbuluan raketat, i tha, ja ku jam, tha. Nëse nuk i dhim se të grekut Athina e mire veçare, mua nuk më dhim se të Tirana 25 veçare, përndaj burim, tha. Edhe iku, mbas 6 muaj greku edhi vendosi ambasadën në Tiranë. Pra grekëve nuk duhet të prunin kurizim dhe të nëjë bëjnë Shqiprinë vareza greke. Vareza, zoti bashkim dhe i dashur popull, duan pranë familjes që të shkosh dhe vendosë një buqet me lule dhe jo të sjellin varezat në Gjilçyrë, në Tepelen, të ure Dragotit dhe kurë dhe unë, sepse grekët pretendojnë për veri o pirin. Përna ne si popull duhet të kundështojmë këtë qeveri, qeveri oligarkës, qeveri komuniste, qeveri frikacake, qeveri që po largon popullin shqiptar nga dheu. Kjo është qeveria e diramës. Për nëjë populli nuk duhet të heshtë në balë këti realiteti. E në revolucion dhe të bëjmë. Faleminderit që më dëgjove. Kemi mbritur kështu në hapësirën dedikuar të rësisht zërit të qytetarve, ku në përmjet telefoni 0522-302-53 ne mund të sillim këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në jetën tonë qytetarë. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Bashkim, jam një qytetar në Berati. Po, urdhroni, flisni. Po, flisni. Më ka rënë tërmeti që më ka dëmtuar, joj për i pari ka dëmtuar pak, po që i dyti që ka rënë tani në orën 9 të darkës, në shpite mija ka ndaljash për dorimit, vete në bashki, i sem jam 72 vjeqë, vete në bashki asot ma, je komunisti dhe ati me pedenti me liberishën dhe dajo, dhe nuk të japë pas një. Më jam në qëllë të hapur, jam 2 korora brena, jam në qëllë të hapur, dhe visë shikon janë qarë dhej në fundë. Nuk dije që të bëjmë me. Po kush ju është përgjigjur kështu? Kush ju është përgjigjur kështu në bashki? Kryetari e bashkisë. Kur është dajkurore? Ajo, kryetari e bashkisë. Si kam vajtë, sot je demokrat, sot je me dokument partije demokratike, sot edhe nuk kam pun me ty. Një përgjigje... Si do veprojmë, bini një gazetar, u lutem, shikoj e një gjenje... Kjo se kjo që thonë ju është e vërtet, është një përgjigje pa denjë nga në kretarës të bashkisë u zvegullore. Bini gazetar, u lutem shumë, bini gazetar... Që të shili realitetet, pa. Unë ju falenderoj juve që se ndani këtu për shqetsimin që keni, ndani me publikun e madhë të këti me njëzi. Urdhroni, me njëz. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ju bëjmë pjete, jam një persona kjeri. Po? Dhe do kam babin, do dali pensionën, do të marit satën e naftarit. Po? E përputonej? Po, duhet par kushtet dhe kriteret i plëtsonë për jo, dhe nuk e kam kriteret të përpare që t'ju alezoj, por si të qoftë në sigurimet shëqërore, ju mund të pjusti për këte gjë dhe do t'ju thonë se qëfa kriteret shplëtsojnë. Po, gjive, kur t'a japin e ta? Nuk përna njëftojnë për nari. I kam bjullu 3 Po, e kam bjullu që në 3 qershor dokumentat?
Po, i kam pikur babi, po. Sigurisht duhet kishte ardhur përgjigje, por në sigurimet shoqërore përgjigje duhet kishte mbritur me kohë për këtë gjë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Presim dikë tjetër atëherë që është gati për të folur kur i bie telefonit. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, pra flisni, ju lutem. Jam një qytetar nga Tirana. Po. Por para folshin dëgjova për raketën që vuri Shqipëria në vitin 68-67. Po. S'është vërtet, s'kishim raketa tok atëherë. Ne kishim vetëm artileri dhe asgjë tjetër. Kishim raketa kundërajore, një lartësie mesatare. Po jo raketa, një tok të cilën. Ese, aje kishtë në sensin simbolik që duhet të jetë aktive qeveria, në këtë sens, e tha. Pordone? Aje tha në sensin që qeverit duhet jenë aktive, duhet të veprojnë në këtë raste, po. Edhe armatimin duhet të thotë sakt. Qartë, qartë, në mirë, pra ndaj edhe dilni ju më pas dhe saktësoni këtë gjë. Me gjitha të unë i uroj me emision të mbarë. Faleminderit, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Po, flisni pra. Përshëndetje, Basi. Përshëndetje. Je një i ndërru. Urdhroni, çfarë do të themi në emisionin tonë për bashkët? Do flasim shumë se historitë dhe popullit nuk marrin kurrë. Po ju çfarë gjykoni të rëndësishme për të ndarë me publikun sot? Jo, kam super të rëndësishme, jo pak. Urdhroni, flisni. Se gjithë hallexhit që flasin për punën e hallave të pensionit dhe gjëra të tjera, është pjesa më e madhe e avokatisë. Sepse pas pa avokati familjare, nuk ka asnjë lloj gjaje tjetër më në jetë kombit shqiptar. Si që lidhet për raketat e terrorit, se janë pjesë kodit këta. Është pjesa e territorëve kur populli merr gjithmonë tapit në përmjet avokatisë. Se kur ka avokati, ka të baj edhe pjesa territorit. Sigur, s'po me marrë vesh fare, mund të aftiloni pak mendimin tuaj dhe të thoni në mënyrë më të drejtë për drejtë? Po. Ku doni të dilni, po? E, du dal me një histori etike. Po? Sepse ka njës i parë i Skënderbeu. Histori etike dhe ka kaloni dheri të Skënderbeu? Po. A shpes me gjestene madhe, nuk është e vogël. Vjeri një për shkurt, se 2 minuta kemi në dispozicion për shdo njëri. Dekor. Unë ka futi diçka në YouTube. Po? Realitet. Dhe emra globin. He, pritë. Ka fut YouTube, zemra globin nga Albert Gjata, duke diskutu me shumë ide që të mbrohat populli gjdo të set të shqiptarve të kombit dhe. Atere mund të shikojnë në YouTube njerëzit, thonë jo, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes i bashkim. Mirëmëngjes. Sukrit, mirë. Mirë, urdhroni. Unë mora Kastile vetëm për problemin e detit. Po? Dgjoj, problemi i detit është, duhet të flasë të ngrehet qeveria në kam, edhe të vendosi për punën e detit, sepse zona ku është që kërkon Greku, është një zonë shumë perlë, edhe ka naftë, e ka gjithë minierën kryesore të Shqipërisë. Sepse në kohën më para, njerëzit mund të flasin si do qefi, ka pas stacion kërkimesh, edhe aty është perla e gjithë Shqipërisë. Edhe pranaj them Edi Ramës dhe gjithë qeverisë mos të pranoj Grekun që të marri gjithë pjesën më të bukur dhe më të pasur të Shqipërisë. Sepse këtë çështje që ngrejnë sot, që thonë qeveria jo Edi Rama jo këtej, e ka bo Sali Berisha me Bashën, me Karamelisin edhe me Gjesepina Topalin që firmosën. Një dhe dyta. Tjetër, Sali Berisha dha tokat në Korçë që ngreti borrët, hoqi borrët e shqiptarëve dhe vendosi borrët e grekëve. Dhe këto janë njerëzit që nuk e duan Shqipërinë. Prandaj
I them Edi Ramës dhe gjithë popullit shqiptar të ngrejtë në kam të mbrojt pëmën shqiptare të bregdeti tonë. Sepse bregdeti jonë nga joni e derin Porto Romane, derin Kepin e Rodonit, është shumë e pasur. Po ja them dhe njëherë, ka pas stacion kërkimesh në peshkimin e Durrësit. Ka qenë aparaturat të pasafat që bonin kërkime dhe zburoshin këto veprime. Qartë. Të faleminderit shumë bashkim që më dëgjove. Faleminderit edhe ju, ju dëgjove jo vetëm unë, po dhe publiku, i madh i këtij mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Të rishmet. Faleminderit, urdhroni. Zotë bashkim, në përmes ekranit shumë të lakmushëm për shqiptarët, duhet të bëjë thirrje presidentit Shqipërisë si vetëm institucion shqiptar që është legitimizuar me fjalë që është pana ligjit, që nëpërmes ambasadores amerikane dhe ambasadorit turek të bëjnë dhe të zhdukun më njëherë të parlamentin shqiptar, këtë parlament silbër që është jo e legitim. Të zhdukun me një qeveri që e drejton një kryedarë që shohet Edi Derri. Atëri do t'i heqim epitetet, ju lutem. Mos fyem njeri, do të themi mendimin pa fyer, apo jo? Dakor, dakor bashkim. Urdhroni. Pra, si në Shqipëri... Po, dakor. Flisni. Në Shqipëri, zote bashkim, vetën presidenti është taman manarizi me rrëvë. E tam këtë, mos përsëritim. Ashtë me votat vjove, parlamenti ashtë një shelpsirë, një... Mos e prish fjallorin, mos e prish fjallorin. Po ti merë vesh, marë burë që duhet me të gua ta që ka marë publi, marë publi. Qartë, qartë, qartë. Po bashkim, a duhet me të gua ta që është? Pa mirë prapë, tani të respektojnë dhe një loj etike të folurit në publik, apo ja? A je shkrimtar? Po pikrish për këtë po ju them që ka dhe një loj etike e folur në publik, apo ja? E di pse, se sharja asnjë nuk është argument. O bashkim, kur di thush ati tjetë dhe e shunë sharje, ta pranojnë e që. Qartë, qartë, jeni këmgullni që ti shani, po. A di shanë thë kovendin popolar, kovend të shkujnë, më falë bashkim. E, shikon se të zëtë kolla nga nervët. Njërës të shkollës, njërës të akademik, njërës që si din, po jo dhe fundrina që ka qëtë, dhe ka qëtë gjithë Shqipëri. Kjo është qeveria që në qëse ka libër Guinness bota, kjo do të marrë me më tonë jetë një... Pra duhet shkrirë këj parlament është mendimi juaj. Duhet shkrirë këj parlament është mendimi juaj, në fundë të fundit. Apo jo? Jo, parlamenti nga presidenti, kjo do të shpërdojnë ditë më parë për mendimin e ambasadores amerikane dhe të asoj që i vetëme në vishë të marrë presidenti. Qartë edhe mendimi juaj, vazhdim të shfrytëzojmë minutat e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Flisni pra. Bashkim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes pra, e tham tre herë dërdani. Po, jam një banor nga një fshati bashkisë i Marës. Po, urdhroni, flisni. Kam 6 vjetë që kërkoj kërëtani bashkisë të takoj për njësa probleme dhe ishe pa mundurore. 6 vjetë dhe nuk e takoni dotë? Po, i marë aqë është, nuk takoni në jenë të pakë rrugës? Jo, asë rrugës, asë rrugës. Dua një bile një sugjerim dherin në kjeveri, më falë. Po? Po përse e kërkoni të takoni kërëtani bashkisë? Qëfar shqetsimi kene? Kam një problem rrugë e këtu të bilu para 6-7 vjetëve, e kam një rrugën dhe, po veç kësaj, veç e do më dëgjosh. I kam bërë letë Edi Ramës për problem, kam 7 vjetë ju ka në pushtetë, dhe në mësot dhe nuk kam marrë asë një përgjigje. Pra dyrë mbyllurës, lishtit të bashkisë si të qeverisë për jo, po? Si të qeverisë, bravo, si të qeverisë e të bashkisë. Bile para 2 vjetëve në Mosgaboj, më kam marrë nga jo zire mardinë e publikut, më kam marrë në telefon, një në punës atje dhe më thotë, ore zotri, ti për të zhjithë problemi, ke Facebook, më thotë mua, qarë Facebook i thomë mërë? Unë jam një pensionist, kam një telefon, të fjeshtë e shtip, dhe u kam për letra për problemi tim, jo, më thotë mua, po s'ke Facebook nuk zhjithë probleme, dhe aje mos në shqetësomë, o këtë ojë kaliman, më këtë ojë probleme, ku jetoj i mërë mërë dhe, e vëdhonë. Përndaj, u duaj një sensibilizim dhe të qeveria, po ke mundësi për problemin të kam. Pra, qeveria mos funksionoj vetëm e Facebook, thënë jo.
Po duket që mbase po gjë funksionon e përpia, diu. Qartë, qartë. E kupton, këtë do më ndihmo shumë. Unë ju falenderoj edhe juve, ne ndihma jonë si media që sensibilizojmë për këto probleme, sensibilizojmë për këto shqetësime dhe përpiqemi sa mundemi që të bëjmë interpretë zërit të qytetarëve për zgjidhjen e tyre në organet përkase që duhet i zgjidhin. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Deja të komunikoja me ju i të uërës u vlerëtarë. Në vedi se sa vite këni bon që komunikoni me publikun. Përbërë 23 vite. 23 vjetë. Inshallah ti i bëjqim të emisioni së është problem. Urdhroni. Deja të ndaja me ty. Bashkim, nuk e di se sa e ndatë njëtë në qëndrem me mu. Krejt pushtetin lokal të 30 vite, është i korruptu. A sillni një konstatim që gjithë pushteti lokal, kudo, apo keni në i rast konkret? Në gjithë Shqipëri. Në gjithë Shqipëri, në keni kryuar një bindje absolute për këtë gjë? Me 1.000.000%. Keni pasur përvoja në të praktikave të abuzive që arini në këtë konkluzion? Përveç kësaj, po të thëmë diska, në një rrugë, po të thëmë me satoj 600.000 lek, si mund të pojnë një vigil, u nuk kom gjënë kënër biznesi, jam idiot, jam liberal, nuk kom fare lidhje me shkëtën në kazët, me të majten, jo me të majten se këtu, se kjo është të zdi kushan, majta të gjatë, kush është parla, s'ka lidhje tu, të janë thjesht të jetur për pushtet bashkim. Qartë. Zoti bashkim. Ta bojmë këtë vend, është vend i vogël, s'ka vend më të pasur në të mbutë. Ma e mëmë të, pushteti lokal një, në bashkëpunim me gjykatat e korruptume, kanë bo ka përdim të në këtë vend. Pushteti qëndrojë është tjetë gjendë, pushteti qëndrojë nuk ka, dhe me thonë nuk ja ka një dhejnë farë, asë të rama, asë ati, asë njënës të kanë pasi dhejnë me bo shtetë në këtë vend, farë. Kas njerës katë me që ka zonë punë atë, o, zote bashkim, dhe të kemë frikë të kërkujmë të drejten, pare tona në e kanë morë pushteti lokal, vetarët e bashkive, në përrethe, të voglat, në vaja, komunave, kretë, janë të qilëfë, një për një të korruptumë, i denoncoj publikisht, s'pa ku, ta mojnë, ku bane që zotëri, vilën, një vila, dy, një vila, kjetë një kretarë komune, ku i mojnë? Pra jo keni një ftesë për strukturën e posaçme antikorrupsion që të hedhë vështrimin dhe të kërkojë llogari për pasuritë e pushtetarëve vendor. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimin tuaj ashtu siç e keni në emisionin tonë të hapur për të gjithë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem flisni. Detyrohemi të presim dikë tjetër. Urdhroni, lutem, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, flisni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë. Kam i problem të përshqetësu së bashkim në Thuman. Në Thuman. Kam përshqet të meti. Po, si është situata atje? Si është situata e rindërtimit në Thuman? Cili ishte problemi dhe njerë, lutem? Kam pas i palë shpia në Thuman. Po. I ka shenë tërmeti, dhe të katër i kanë shënu, gjitha dika këte kam kërku, gjithë nuk më japin sërë për vetë me në arsye se s'kam qënë banor. Nësë keni qënë banor aty? Po. Dhe për këta arsye nuk merëni nga fondi solidaritetit? Po fondi thot të kemi në sistemë dhe t'japin banesën bashkisë kruj thot, pa këto nuk më japin drejtë. Nuk ditë ju them konkretisht, sepse duhet të shojmë kushtet atje dhe kriteret që janë vendosur për dëmë shpërblimin. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si u këbin e bakim? Mirë, urdhroni. Me të tam drejt. Flisti pra, hyni drejt e në tem. Po, Edi Paloka në një diskutim që bani në Gjarkun e Dibrës për deputet të Partisë Demokratike, thatje, Edi Rama i ka bo shumë të zezë këti vendi. Ta? Unë në gjykoj, unë i thamë Edi Palokës,
Je me të zezat që i ka pa Sali Berisha. Edhe shokët e ti nuk i ka bë fashizmi Shqipëris. Duke fillu të kje në 97-ën, në 98-ën, kje vrava dhe Majdarin edhe kërkëj me përmbys pushtetin. Në 21 janar kje vrau 4 vetë me lullzim bashën. Të pyës vetëm di qka bashkim, lije gërdecë e gjithë qka ba. Këtë njërës që kërkëjnë, që unë habitëm, që si ka mundësi të hidhet një njëri deputet që ka vra 4 vetë në mes sheshit. Në qëpë se të pyës vetëm një pyëtër të bëti ju. Zoti gazetar, që unë u gazon trotë të mëshë historianet edhe gazetarët që nuk e thonë të vërtetën o s'ka. Në qëpë se pajtoj një unë për të vra, për dra, adenohëm, Lullzim Basha me Sali Berishën urdhruën ata ofitërt aty e vran këtë vetë. Si ka mundësi ato të hedhen deputetët morin pushtetin prapë? Është zezë me madhe që të debatë ti popli në që sa ti në njëse dhe të vijen pushtet. Po, vazhdojmë të presim të shfryzojmë dhe minutën e fundit që kemi për ditën e sotme. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, kemi vetëm një minutë kohë, është minuta e fundit, urdhroni. Respekte për ju dhe emisionin tuaj, me gjithë se ndoshtë e ke bezi kritikën dhe gazetarëve, po jam kritikë më të drejtë. Kritikoj gazetarë që nga bazë dheri të i fundit Borlino, se mora shpas nga një gazetë. Pa jo, tani ka një gjë. Gazetarët kanë emisionet e tyre, kanë ekranet e tyre, dhe ju më të adresojni atje me kritiket e tyre. Keni në i kritikë për mua? Jo, ma thoni këto drejtë për drejtë, po. Dhe gazetarë sot, mora shpas nga gazetarë sot, sepse me dëfamirësi, ajo dosi Hajdari të qikoha dhe një herë dhe është Trembur Berisha, unë nuk dhëtë më Berishën këtë rast, absolutisht jo. është Trembur Berisha dhe shqyë e Supre Bugët dhe njën e tjetër jetojnë bashkim në një situatë kaotike nga ana logike në si popull. Në si popull jetojnë në një situatë kaotike nga ana logike pa marë prasif ekonomike. Pra informacionet ju thoni që duhet i selektojnë me logike, po jo? Po pa tjetë më zëti bashkim, ne duke kemi dërgjeshëm vetë, pra të që femi, dhe këtu për arsye nuk në duen, për të arsye ne, në tërkomtarët nuk në duen, sepse ne nuk duen një tjetin, ne nuk duen mas njerin, ne nuk duen... Qartë. Nuk i duen ne. Qemi ne, une... Pra me mesajin, ta duam njëri tjetrin për të bërë një Shqipëri më të mirë, me pëllim të dhe bisedat e ditës e sotme, dhe fëtoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.